fundjavës, Avdivka në Ukrainë betet pika më e nxehtë e luftimeve mes dy ushtrive, ruse dhe saj ukrainase. Qyteti që dikur numëronte rreth 35.000 banor tashmë është kthyer në një qytet fantazm që i ngjason gjithnjë më shumë Bakhmutit. Pika e vetme e fort ku ushtria e Kievit po reziston është një uzinë për punimit të qymyrit që kthen në kujtim edhe betejën e muajve më parë për Azovstal. Ndërko prej 3 ditësh për herë të parë, Ukraina ka dërguar për herë të parë dhe në luftime tanket amerikane Abrams. Për këto do të flasim sot me producentin Eno Luarasi. Eno, ne flasim për tanket Abrams, kemi folur edhe më herët në Mosgaboj dhe duke në vetëm ja shprezëri më tani për ushtrinë e Ukrainës në teren. Dhe sa tanket të tilla i kanë betur ushtrisë ukrainase në gjendje operacionale? Po, aktualisht Ukraina ka 31 tanke, janë të 31 që u dërguan që vitin e kaluar nga SBA, premtimi i madh i bër vite kohë më parë dhe që u bë realitet vetëm vjet në fund të vitit. Abrams është një tank shumë modern, ndër vite i është nështruar shumë modifikimeve, por modeli që ka shkuar në Ukrainë është M1A1. Ai për këtë vitit 1986 dhe për të parë luftimet i pa në 92-shin në luftën e Gjirit. Është një tank me të vërtet shumë i mirë, ka një top 120 mm, peshën 57.7 ton, ka dy mitraloz, armatim dytësor, një 7.62 që ka të montuar në kull, ndërkohë dhe një 12.7 që është mbi kullën e tankut. Dhe këtë model përdor Ukraina tani në teren? Po, aktualisht Ukraina është duke përdorur këtë model, ka ekipazhin prej 4 personash, është goxha i fuqishëm si top, si tank, gryka zjarrit është prodhuar nga Rheinmetall, është e njëjta gryp zjarri që përdoret edhe nga Leopard 2A5, L55, është 120 mm dhe është mund të bëj goditje deri në 4 km. Pra është një tank goxha i mirë. Abrams në vitin ndërkohë është nështruar shumë modifikimeve, janë disa versione shumë më të mira se aktualisht ky që është dërguar në Ukrainë, është M1A2 dhe M1A3. E kuptoj, dakor. Ndërkohë Amerika ka prezantuar edhe një tank të gjeneratës së 4, apo jo, për cilin ka punuar prej kohësh, por nuk janë dërguar në Ukrainë, besoj. Jo, Denisa, bëhet fjalë për Abrams X, është një tank i cili është prototip aktualisht, nuk ka dalë në prodhim, është thjesht akoma duke u punuar mbi të, duke marrë të dhënat nga ushtria amerikane se çfarë i duhet ushtarëve në terren. Dhe ky tank parashikohet që të hyjë në funksion në vitin 2030 në shërbim. Ka kohë, domethënë, sepse është akoma duke u përpunuar. Është akoma duke u punuar në të. Topi gjithashtu do jetë në 120 mm, nuk ka ndryshim për sa i përket saj, por veçanta e këtij tanku është që do ketë një ekipazh për 3 personash. Dhe për herë të parë, ndryshe nga gjithë tanket perëndimor në botë, asnjë antar i ekipazhit nuk do jetë më në kullën e tankut, po të tre do jetë në blindin e tankut, poshtë në pjesën e poshtme të tankut. Shoferi, komandanti dhe artilieri. Armatimi zyrtësor i tij është një mitraloz 7.62 mm i cili është i montuar në kullën e tankut, sigurisht, por në ndryshim nga Abrams, nga modelet e tjera, M1A1 ose M1A2, është hequr mitraloz 12.7 mm dhe sipër tij është montuar një top 30 mm, i cili do bëja zgjesimin e mjeteve të blinduara, pa që nevoja që tanku të godas direkt me topin me armën primare të tij. Pra mos harxoj predha. Ndërkohë, i është montuar edhe një sistem vetë mbushje, për herë të parë ndodh kjo në tanket perëndimor, pasi gjithmonë tanket perëndimor bazoheshin në mbushjen manuale të grykës së zjarrit. Kjo e ka bërë që edhe ekipazhi të jetë 3 persona dhe sistemi vetë mbushjes ka 27 predha brenda tij. Edhe pse vazhdimisht ky lloj sistemi është kritikuar, pasi dimë që tanket ruse përdorin këtë lloj sistemi vetë mbushje, por amerikanët me sa duket kanë gjetur një zgjidhje për ta izoluar këtë sistem dhe për mos ta bërë të rrezikshëm për ekipazhin. Dhe besoj kosto e prodhimit është maramendse. Kosto e prodhimit parashikohet të jetë shumë maramendse, pasi po instalohen variantet më të mëdha teknologjike, teknologjia e fundit aktualisht për sa i përket tankeve, do ketë shikim 360 grad, optika termale me infrat kuqe, pra do jetë një tank i gjeneratës së fundit. Dakor. Nëse do të zhvendosemi edhe te grafiku i radhës, është komentuar gjatë pasi është publikuar foto e një avioni F-16 me flamurin Ukraina, skrupitet në fakt që të mbërin në Ukrainë dhe t'i ketë gati ushtria amerikane, ushtria ukrainase për t'i përdorur. Po, prej kohësh pilotët ukrainas po i nështrohen trajnimeve me avionët F-16, të cilat kryesisht do vinë nga Holanda dhe Danimarka.
po trajnojnë në Poloni dhe janë drejt fundit. Sko që janë drejt fundit dhe madje është dhe një foto që është publikuar para 2 ditësh në Mosgaboj në rrjetet sociale, ku del një F-16 me flamurin Ukrainas. Por e veçanta është që kur të shkojnë F-16 atje në dispozicion të ushtrisë Ukrainase, bashkë me F-16-et, do të shkojnë? Ukraina mund të marrë dhe disa raketa shumë të sofistikuara. Bëhet fjalë për AGM-158, e cila ka dhe një version AGM-158R, e cila është me rreze më të gjatë veprimi, por versioni bazë është prodhimi 2005-s, ka një rreze veprimi për 370 km, por nëse Ukraina merr dhe versionin R, që është versioni më i përparuar, është i vitit 2018, dhe për të parë ky version pa luftimet në Siri, atëherë rrezja e veprimit shkon në 930 km. Pra do ketë armën praktikisht me goditje më të largët në arsenalin e saj. 930 km është me të vërtet një distancë shumë e madhe, mund të godasi edhe prapa linjave të ushtrisë ruse. E veçanta e AGM-158R-s është se kur është prodhuar, në Siri për të goditur objektivat, asnjëherë sistemet mbrojtëse ruse ose ato siriane nuk kanë mundur ta diktojnë. Nuk kanë mundur ta gjurmojnë. Ndërkohë, edhe për diçka të fundit, sepse po shohim edhe pamjet të mënyrës së shpërthimit, çfarë ndodh me këtë sistem. Në datën 7 shkurt, Rusia ka ndërmarrë një nga sulmet më të ashpra në drejtim të Kievit, pra në kryeqytetin e Ukrainës, dhe ka përdorur një nga raketat më moderne të saj. Për çfarë bëhet fjalë? Po, bëhet fjalë për raketën Zircon, është shumë përfolur, është raketa më moderne e ushtrisë ruse. Aktualisht ajo e pa nana operacionale u vënë në 2023-shin, kur u bën disa prova në fregatën Admiral Gorshkov. Është një raketë e gjeneratës fundit, ka shpejtësi deri në 7 deri në 8 Mach. Nëse është 8 Mach, ka një shpejtësi prej 9878 km/h. Është një raketë supersonike. Kostoja parashikohet të jetë diku tek 5 deri në 10 milion për çdo raketë, por kjo nuk është konfirmuar përsëri. Rrezja e veprimit, disa ekspertë thonë që mund të shkojë deri në 1000 km, por ende edhe kjo nuk është e sigurt. Megjithatë, në mbrëmjen e 7 shkurtit, ku Rusia ka bombarduar, Ukraina pretendon se e ka rrëzuar këtë lloj rakete. Megjithatë, mbetet ende për të konfirmuar, pasi asgjë nuk është e sigurt, pasi është një raketë supersonike, është shumë e vështirë për të rrëzuar. Patshka që me sistemet Patriot, Ukraina ka rrëzuar dhe më përpara raketa Kinzhal dhe modelet të tjera. Kjo që shojmë është fregata e admiralit Gorshkov. Kjo ka bërë testet në 2021-shin, testet e para para luftës, pra. Po, para luftës në 2021-shin, janë bërë testet e para, operacionale raketa u bënë në 2023-shin, por këto janë pamjet kur testohet raketa në fjalë, Zirkoni. Dakord. Rusia ndoshta me të sajën duke e ditur që do të vinte një ditë që edhe do ta përdorte, ndërsa kanë qenë teste to dhe shohim edhe mënyrën e veprimit të raketës. Gjithashtu kjo raketë mund lëshohet edhe nga ndëndecët. Kjo është e veçanta sepse në fillim u mendua si një raketë antianie, por pastaj me kalimin e kohës u pa e mundur zhvillimi për të goditur dhe objektivat toksor. Dakor, dhe të mendosh që sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg vazhdon të bëjë thirrje shteteve anëtare të NATO-s së pari që të jenë të përgatitur edhe në industrinë e armëve të prodhojnë sa më shumë sepse lufta mund të zgjas, por duket sikur të paktën Rusia dhe një pjesë e shteteve të tjera kryesore të NATO-s kanë qenë gati për një luftë, paktën në këtë rast për të ndihmuar Ukrainën. Faleminderit, Eno.